Një pyetje. Dhe tani, problemi thelbësor është. Problemi thelbësor është që Bashkimi Evropian ka problem me besueshmërie. Në kuptimin që a janë këto reforma, këto ligje që kalojnë në letër apo do zbatohen. Së dyti, ka të bëjë me një vazhdimsi të polarizimit të brendshëm. Dhe kjo është histori e Shqipërisë. Së treti, ka të bëjë me politizimin e administratës. Pra pyetja kryesore këtu është edhe skepticizmi kryesor është pakthyeshmëria e reformave, qëndrueshmëria e reformave. A ato ligjet apo të zbatohen apo jo? Dhe kjo është pyetje e madhe e Shqipërisë, e cila është shtuar për faktin se ka pasur vende si puna e Rumanisë, si puna e Bullgarisë, si puna edhe e Hungarisë, edhe Polonisë periudha të caktuara, të cilat kanë rishqitur prapa dhe reformat me të cilat ata kanë tekaluar barën e provës. Për të hyrë në Bashkimin Evropian, ata janë, në momentin që kanë hyrë në Bashkimin Evropian, janë dorëzuar për tyre. Dhe në këtë aspekt, provat që na kërkojnë neve për qëndrueshmërinë, për vazhdimsinë, për pakthyeshmërinë e këtyre reformave, që mos ngelen në letër, janë më të mëdha. Ngelen për të parë, nëse do zhbllokohet, por ky është konteksti aktual. Dhe në këtë aspekt, është e kohë të heqim tani shenjë të rinj që një grup politik është super pro-evropian edhe një grup politik. Jo, sepse këto janë déjà vu. Në kuptimin e mirëfit fjalës, e përmendi dhe lutim e herët, në 2009 Shqipëria ka aplikuar për të bërë kandidate. Dakord? Dhe në atë kohë nuk ka munguar ky konsensus që përkohet sot, kur PSE ka qenë në opozit. Së pari njëherë për një vit e gjysmë ka bojkotuar parlamentin dhe si një rast pa precedent në integrimin evropian, Shqipërisë i është refuzuar disa herë aplikim për status kandidat. Dhe së dyti pastaj ka refuzuar të miratoj me shumicë cilësuar, atë që sot kërkonte Tanon Balla në insertin tuaj. Atëherë ka qenë shumicë cilësuar që duhet vota me dojmë ose opozitës, tani kanë votat. Dhe nuk ka votuar ligji për gjykatën e lartë, rregulloren e kuvendit dhe në pustit civil. Dhe ato votuan vetëm kur u bën zgjedhjet 2013-ën, në mënyrë që në çdo mënyrë mos t'i ngelej merita kryeministrit Berishës dhe në 2014 dhe 2014 kaluan. Pra kjo idea që këtu ka shenjtore dhe djaj, edhe që Partia Evropiane është, kjo Partia Socialiste është Partia Evropiane dhe lokomotiva është qesharake, sepse në gjithë të vitet tranzicion, Partia Socialiste ka qenë 23 vjet në pushtet. Një vendit Bashkimit Evropian, mesatarisht që ndashur 16 vjet për të hyrë në Bashkimin Evropian. Disave tjera 13 vjet. Kurse vetë Partia Socialiste ka 23 vjet në pushtet. Pra të merremi vesh, këtu ka një elit politike e cila nuk është aq entuziaste për të hyrë në Bashkimin Evropian. Sepse Bashkimi Evropian përkthehet edhe në decentralizim të pushtetit, edhe në kontroll më të lartë, edhe në politika e praktike të harmonizuara me Bashkimin Evropian, edhe me ligje procedura që nuk i qëndisin sipas masës trupore të një biznesmeni ose një interesi të grupit caktuar. Pra Bashkimi Evropian këtu ka edhe sa gjëra që e kërcënon elitën politike aktuale, sepse nuk mund të veprojë të abuzoj siç ka bërë tani. Pra në këtë aspekt, një gjë është retorika, një gjë është zbatimi. Para se të vjen emision, rilexova më saktë një shkrim nga reporterët më të mirë që njeh çështjet e integrimit në hapësirën shqiptare dhe që është gazetar rezident në Bruksel, Agustin Palogaj, i cili për temën që po diskutojmë ka botuar para 5 ditësh një shkrim shumë të posaçëm, shterus në këndvështrimin tim. Së pari, ajo që sot do duhet bëj pjesë e diskutimit ka të bëj me raportin e ndërmjetën, atë i barin që themi, dhe që praktikisht jo të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian ndajnë dakordësinë për hyrë dhe për ta miratuar këtë gjë. Pra nuk mjafton vetëm një mbështetje të cilën praktikisht zyrtarisht Shqipëria sot e zotëron, mbështetjen e Komisionit Evropian. Dhe kjo është diferenca edhe nga erët e tjera. Pra ai që quhet ekzekutivi i Bashkimit Evropian është pro Shqipërisë dhe po e mbështet dhe inkurajon edhe, por vonon, e tha dhe Luti, nisja e mbylljes së kapitujve nga shtetet anëtare. Dhe këtu është kritika për qeverisjen, për qeverinë. Pra, duket se nuk ka përpjekjet mjaftueshme për të negociuar dhe për ta nisur investimin e grupit të posaçëm që Shqipëria ka për mbylljen e kapitujve me shtetet anëtare, ato shtete që të nxjerrin probleme, nuk bëhet fjalë për të gjithë, për 27 vendet anëtare. Dhe narrativa këtu mund të jetë shumë problematike dhe komplekse, se po të futemi në çështjet e brendshme, unë ndaj atë pikpamje që ndau Adri në pjesën e fundit përgjigjes që klasa jonë politike nuk e mbart ndërgjegjen
dhe bindshmërinë për antarësimin e shpejt në kohë të Shqipërisë në BE. Sepse thelbi qëndron te standardet. Ne jemi anti-standarde. Klasa jonë politike është anti-standarde. Kur nuk kanë standarde në familjet e brendshme politike, si mund të ketë standarde në nivel vendi, që ato të shndrojnë bumerang sepse të penalizojnë. Dhe në këtë këndvështrim, edhe krahasimi me Malin e Zi, se të gjitha krahasimet çalojnë. Mali i Zi është një shtet specifik në rajon. Dhe që t'jemi të sinqert, në gjitha artikulimet që kanë bërë ditët e fundit e përfaqësuesit e BE, nënvizojnë faktin e raportit problematik që ka Mali i Zi kryesisht me Serbinë, për të bërë diferencën, kontrastin që e themi ne, në kuptimin politik të fjalës, por edhe në kuptimin gjeopolitik. Sepse BE-ja është e interesuar që nëse Mali i Zi do të mbetet për shkak edhe të delikatesës, fragilitetit që ka si shtet, do të mbetet i vonuar dhe nuk do të inkurajohet nga, jo vetëm nga BE-ja, po ka pikpamje të shprehur nga Departamenti Amerikan për Malin e Zi, për ta përshpejtuar ndoshta në diferencë me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Zonja Mila, për të bërë edhe ju një përmbledhje të gjithë herëve që doni të bëni replikat tuaja. Doja ta shtoja edhe një detaj të vogël lidhur me Malin e Zi. Është e vërtetë që shtetëformimi në 2006 në fakt e ndihmoi edhe në këtë aspekt Malin e Zi për ta orientuar në një mënyrë të menjëhershme politikën e vet të brendshme dhe të jashtme, pikërisht në dispozicion të antarësimit në Bashkimin Evropian. Pra, sa më i ri një vend në fakt është edhe më e thjesht për të orientuar totalisht drejt orientimit të Bashkimit Evropian. Gjë që e ka ndihmuar, në fakt edhe Komisioni Evropian e ka shprehur më herët edhe në raportet që ata kanë bërë, që është ndihmuar në këtë aspekt. Megjithatë, unë vazhdoj të qëndroj asaj që krahasimi nuk është shumë i bardhë, nuk ka ndonjë bazë të madhe dhe as nuk ka ndonjë lajm për Shqipërinë kur bëhet ky krahasim, përveç se një lajm të mirë, sepse unë ju a shpreh edhe pak më parë, kam vënë re që edhe në diskursin e Bashkimit Evropian, në raportet e tyre zyrtare, menjëherë fill pas Malit Zi renditet gjithmonë Shqipëria. Edhe kur artikulohet, edhe kur shkruhet në raporte, Shqipëria është e dyta. Tani për sa i përket një raportimi, unë kam në tryezë një raport mbi procesin e antarësimit nga viti 2025 deri në këto 4 muaj të parë të 2026-s, është depozituar në Kuvendin e Shqipërisë nga Këshilli i Ministrave, është tejet i detajuar dhe flet eksaktësisht për 10 kapituj në të cilat Shqipëria po punon për këtë vit dhe jo në 16 siç u pretendua këtu më herët. Janë 10 kapituj të cilët pa diskutim kanë dinamikat e tyre, 3 kapitujt e parë ndoshta shumë teknike për shikuesit, por për ta thjeshtuar edhe për ta që pra 3 kapituj janë pothuajse të përfunduar. Pra që do të thotë ato kërkojnë vetëm pak kohë për të përmbushur, mund të jenë ndoshta këto muaj që vijnë, ndërkohë që kemi 4 kapitujt e tjerë që ka një proces të avancuar për puna vazhdon dhe ne jemi në pritje që 3 kapitujt e fundit që janë pa diskutim edhe më të vështirë dhe më teknikët sepse lidhen spesifikisht me lëvizjen e lirë të kapitalit, me kontrollin financiar, ku ende kemi dhe disa dispozita ligjore për të përafruar me akit Bashkimit Evropian, ne presim që të finalizojmë në fundin e këtij viti. Jemi akoma në muajin prill, mbetet ambicioze dëshira për të përfunduar këto 10 kapituj për sa i përket piketave finale tashmë, sepse duhet ta kuptojnë edhe shqiptarët kur ne flasim për negociata, është një proces i cili është shumë dinamik, edhe për kapitujt themelor që ne i kemi hapur, ato kanë piketa të tëra, ku duhet negociuar çdo gërm, çdo numër e çdo fjalë me Komisionin në Bashkimin Evropian. Pra është një proces shumë intensiv, në fakt grupi i negociatorëve të Shqipërisë është një grup i shkëlqyer, kanë marrë gjithmonë nota të shkëlqyera nga Bashkimi Evropian dhe ritmi që ata kanë ndjekur është tejet i shpejt. Tani jo çdo gjë është në dorën e tyre sepse pa diskutim institucionet kanë. A se don kjo tek gjëja teknike apo tek negociatat apo se don gjëra të tjera më të mëdha? Absolutisht që jo, për sa i përket IBAR-it që u përmend shpesh dhe shpejt këtu, vetëm Mali i Zi është vënuar 2 muaj për Malin e Zi, raporti. Ne jemi akoma as një muaj, kështu që nuk shoh as ndonjë sinjal, nuk shoh as ndonjë deklaratë bllokimi, sepse u fol këtu për bllokim të negociatave, çka është sinqerisht dhe realisht fake news.
Dhe shqiptarët duhet ta kuptojnë që nuk ka asnjë bllokim. Zotëria foli për bllokim të procesit, gjë që nuk ka ndodhur dhe në fakt nuk ka asnjë arsye të ndodh. Edhe për raste specifike, duhet kemi parasysh që Bashkimi Evropian edhe në proceset e mëparshme, jo vetëm kur në tryezë ka qenë Shqipëria, por edhe kur kanë qenë vende të tjera, nuk është marrë asnjëherë me procese specifike, me hetime specifike, me emra specifik, por është marrë gjithmonë me veprimtarinë e përgjithshme të shtetit, institucioneve dhe të mënyrës se si ky shtet është apo jo i gatshëm e para të negociojë, e dyta të ndryshojë ligjet për të parafruar me ato të Bashkimit Evropian dhe çka është më e rëndësishme dhe unë këtu bie shumë dakord me të gjithë tryezën, zbatueshmëria e tyre. Unë shpesh, Andrea, edhe në diskursin që bëj, edhe me qytetarët e Elbasanit në takimet që ne bëjmë, shpesh e them, sepse ndonjëherë publiku jo më kot mund të jetë edhe i pa informuar dhe mendon se hyra në Bashkimin Evropian është një flamur për të ngritur dhe gjithçka përfundon aty. Në fakt jo, patjetër që është një proces dinamik që vjen edhe më vonë, sepse Shqipëria do duhet jo vetëm të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, por më e rëndësishme të jetë një pjesë e qëndrueshme e Bashkimit Evropian dhe aty do fillojë sfida e vërtetë e Shqipërisë. Sa janë përmbushur objektivat e dokumenti që ju përmendet më herët?